Erion Alibej ka treguar para trupës gjykuese se Miliona Ramazani ishte një person shumë i afërt me Talo Çelën dhe Mikael Qosen, duke theksuar se kishte mbledhur informacione të shumta për Ramazanin nga Ardian Çollaku, Xhulian Hoxha dhe persona të tjerë të përfshirë. Sipas Alibejt, Xhulian Hoxha ka qenë përgjegjës për mbikëqyrjen e Ramazanit, duke ruajtur atë tek palestra deri në momentin e ekzekutimit. Bashkëpunëtori i drejtësisë deklaroi se komunikimi me Xhulian Hoxhën është bërë përmes aplikacionit të koduar Sky CC dhe se ka marrë pagesa të vogla për informacionet që siguronte. Ai shtoi se ka komunikuar me Nuredin Dumanin për të transferuar shumën 80-85.000 euro tek Arsen Preci në lidhje me vrasjen e Ramazanit. Në lidhje me vrasjen e Bujar Çelës, Alibej ka treguar se ishte Skerdi Tase, i njohur si Nipçi, ai që e kishte ngarkuar, por sulmi nuk u realizua. Ai ka theksuar se edhe për këtë ngjarje, Xhulian Hoxha ka qenë burimi i informacionit, duke komunikuar përsëri përmes aplikacionit Sky CC dhe se besonte tek të dhënat e tij, pasi ato përputheshin me të vërtetën. Seanca e radhës do të vijojë me sqarimin e detajeve të mëtejshme për përfshirjen e të akuzuarve dhe rolin e secilit në këtë ngjarje, ndërsa GJKKO vazhdon hetimet për rrjetin kriminal të lidhur me dosjen Plumbi i Artë.